kuadër të iniciativës të sindikatës pedagogëve të punonjësve të Universitetit të Shqipërisë, është parënimëruar një ditë proteste sot në Tiranë në Universitetet Publike dhe është parënimëruar bojkoti i fillim vitit akademik nëse nuk zbatohen kërkesat e përcaktuara nga sindikata. Kërkesat janë thjeshta, janë bazike dhe kërkohet thjesht të rritet rrogët, përmirësohen disa kushte fillestare përsa i përket rrogës, përsa i përket trajtimit financiar të punojësve të administratës të universitetit dhe punojësve akademik, dënimës akademik, dhe përmirësime në legislacionin e përsa i përket që i përket dhe ministri sërsimit. Fillimi është kena vetëm 3 ditë që kena fillu me shpërndarje plotësorin dhe kena një konsensus rreth 70% dhe në rritje. Pra shikohet që deri ditën kur është parlimru protesta, bojkoti i përgjithë mësimon që se nuk plotësojnë kërkesat tona, të arrim në konsensus të plot. Aktualisht plotësori po shpërndata në 2 fakultete që kanë fillu sot dhe është rëmos mbi 70-80% nga pedagogët, punuesit akademik, pra punuesit administrativ dhe punuesit nims akademik. Teknikisht, kur një kërkes dërgohet nga sindikata, ministri është detyruar të ftojnë në takim dhe të dëgjojnë kërkesat e sindikatës për të arritur një marrëveshje. Shpresojmë që kjo të realizohet, nëse nuk realizohet, është parimor bojkoti i procesit mësimor. Sigurisht që janë në dispozicion për këtë pikë dhe në kërkesat tona janë minimale, është kërku Ministrisë Arsimit dhe Ministrisë Financave që të ulemi në tratativa dhe të vendosim një periudhë se kur do të fillojmë. Nuk jena e dim shumë mirë që është periudhë jo e mirë, por kjo njëkohësisht është një periudhë jo e mirë dhe për familjet e personave që i punojnë në administratë publike që janë pjesë e procesit mësimor në universitet. Dhe kjo kërku një kuptim nga të dy anët. Kërkesat tona, siç e thash, janë minimaliste. Që nga viti 2017 nuk ka pasur asnjë dytim me inflacionin, pa bën 5 vite me inflacion mesatarisht 2%, sidomos ky vit parashikohet më i vështirë sepse aktualisht inflacioni është dyshifruar.